Ju falenderoj në radhë parë që keni ardhë. Normal që është sfidë e vështirë. Egnatia është një ekip që meriton respekt. E njohim për lojën dhe për nivelin që ka. Një ekip me shumë emra cilësor, por ne jena për rezultatin pozitiv që do të ndihmojnë me shku në rrugën tonë drejt titullit. Si do të paraqitet Vllaznia ndaj Egnatias? Ka mungesa përveç të zakonshmëve, Kastrati dhe Bismarck dhe Bajrami? Këto janë mungesat, Kastrati dhe Bismarck për arsye dëmtimit dhe Bajrami për kartona. Por djem që do të zëvendësojnë, jam i bindur që do të bëjnë më të mirën. Do të luftojnë me 100% e tyre. Normalisht që sfida është mjaft, mjaft e fortë, por në fund shpresoj që të triumfojmë ne. Sa avantazh ka Vllaznia në raport me Egnatian, profesor, duke qenë se në përballje direkte të sezonit, Vllaznia ka dominuar në fakt skuadrën e Egnatias? Unë them që në Final Four këto janë gjithë skuadrat të forta dhe pak a shumë gjithë skuadrat janë me nivel shumë të mirë kontingjentit dhe ekipit, kështu që më besoj shumë që fushat do të tregojnë, unë gjithmonë shpresoj shumë që fitoret të anojnë ka ne, megjithatë unë e vlerësoj Egnatian se është një ekip mjaft i fortë dhe meriton respekt. Në këtë fazë ku ka hyrë Final Four, sa të rëndësishme janë tani edhe llogaritë në letër, duke qenë se katër skuadrat pothuajse janë aty? E di se një gjë shumë të bë llogari, por bashkë edhe me çunat dhe me stafin e kena diskutu që na kena këtë ndeshje me Egnatian shumë të rëndësishme, mandej na mrapa mund të bëjmë edhe në ata llogarinë tona se si shkon ndeshja e fundit, por e kena shumë të rëndësishme këtë. Llogarinë tona të drejtën nuk na pëlqejnë se na bojnë që me menu për llogarina dhe ne na duhet tani të mendojmë për lojën dhe unë besoj që gjithë çunat e dinë se sa e rëndësishme është kjo sfidë. Në ndeshjet e fundit skuadra ka patur një ngërç psikologjik. Ka ardhur më shumë si rezultat i mungesave në skuadër apo një presioni të shtuar në finalizimin e sezonit me titullin? Na kena pas një problem, them drejtën, që këto dy mungesat e Kastratit dhe të Bismarckut kanë qenë shumë të rëndësishme për ne. Kanë qenë dy lojtarë që i kanë dhënë mjaft për Vllazninë dhe më vjen keq që në Final Four nuk është kontributi i tyre, por nuk mendoj që ndoshta me ndeshjet fundit edhe ne jena pak mërzitën, pasi ndoshta shpresoshim merrshim një rezultat tjetër, por çunave i kena thonë nuk duhet mu demoralizu, kena një ndeshje mjaft të rëndësishme me Egnatian, ata djem janë që na kanë pru deri këtu, ata djem janë që kanë bërë me ëndrru gjithë njerëzit e dashamirët e Vllaznisë dhe kështu ata meritojnë përkrahjen maksimale nga të gjithë, nga i pari tek i fundit, të gjithë dashamirësit e Vllaznisë. Ata djem na kanë bërë me ëndrru, unë besoj shumë që deri në fund të arrijmë atë që dona, titullin. Kë shikoni si më të fortë në luftën për titull, një rival kryesor ndoshta Egnatian apo Elbasanin, duke qenë se me të dyja ndani pikët? Të gjithë i shoh rival fort. Ne na duhet fitorja në ndeshjet tona dhe nuk është e mirë që të shohim asnjërin. Ne nuk kena një ekip mirë, kena ekip fort dhe aty nuk ke ku i thu rivalido, pasi besoj që Final Four është me gjithë skuadrat forta. Sa e rëndësishme është mbështetja tifozëve, duke qenë se bashkia ka vendosur edhe dy autobus falas për tifozërinë nesër? Shumë e rëndësishme, i bëj thirrje kush të ketë mundësi të jetë stadium, djemtë kanë nevojë për përkrahje, djemtë kanë nevojë për ngrohtësi, për përkrahje në shkallë të stadiumit. Edhe herë theksoj, janë këta djem që na kanë pru, jena në vend parë sot, mos ta harrojnë kërkush. Kapin shohin renditjen, jena në vend parë. Jena edhe dy ndeshje larg kampionatit, larg fundit kampionatit dhe do të bëjmë çmos me majt vendin e parë. Kena thonë, po kemi në majt intervistat e mia, do të luftojmë deri në fund për titull kampion, do të luftojmë deri në fund. Edhe jena të luftu deri në fund për titull kampion, kena nevojë për mbështetjen e gjithëve. Për gjithë. Drejtor, si është gjendja brenda skuadrës? Gjendja është shumë e mirë, me zero probleme, me zero probleme. Problemi vetëm i joni është ata dy djem e dëmtum që kanë qenë lojtar kryesor dhe po them problem se ata janë në në sport. Problem tjetër zero. Profesor, si komentoni vendimin e fundit të FIFA-s në lidhje me merkaton? Merkato do zhbllokohet kur të fillojmë me bë afrimet e lojtarëve, besoj shumë që do zhbllokohet dhe të ketë asnjë problem. Drejtor, mendon skuadra edhe për barazimin në këtë ndeshje apo synimi kryesor është për të marrë fitoren që pastaj për të luajtur edhe për një fitore tjetër me Elbasanin? Dhe na kena na kena thonë, na shkojmë kudo, shkojmë shkojmë për fitore. E lozim kundër një skuadre të mirë që është edhe për momentin ka lënë lojna të bukura dhe është një skuadër në formë për momentin. Na shkojmë për fitore në çdo ekip, me çdo kundër çdo ekipit. Por në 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 qoftë se e, nuk nuk do të thosha asnjë gjë më tepër, por e, skuadra jonë është një skuadër që kudo që shkojmë do të shkojmë për fitore, kaq. Me dy fjalë, mos Është fundi i po. sezonit, normalisht Vllaznia po mendon për të marrë titullin kampion, por ka nisur, kanë nisur drejtuesit mendojnë për vitin tjetër, po punoni për rinovime pasi pjesa më e madhe e grupit i mbaron kontrata. Ka që i mbaron kontrata, ka që janë me opsion me rinovim dorë klubit kontratën, gjithë është, është menu dhe do të bëhet më e mira, por punohet dhe besoj që në fillim qershorit do të ketë do të ketë të reja në këtë aspekt, por vëmendja dhe energjitë maksimale janë te ndeshja me Egnatian, them drejtën dhe jo se a lon mas dore çdo gjë është punohet për ditë edhe edhe për ekipin e ri, edhe për afrime të reja, por të them drejtën duhena mu përqendru te kjo ndeshje që e kena shumë të rëndësishme dhe gjëra të tjera më do të diskutojmë më vonë. Faleminderit edhe juve. Faleminderit.